është nxehtë, shumë nxehtë, dhe jemi vetëm në javët e para të verës. Gati 1/3 e amerikanëve, mbi 113 milion njerëz, janë të paralajmëruar për rrezikun e motit të nxehtë, ka thënë Shërbimi Kombëtar për Motin në Shtetet e Bashkuara. Në SBA, temperaturat pritet të shënojnë rekord të ri. Në El Paso dhe Texas, temperaturat kanë qenë mbi 37 gradë Celsius për 27 ditë me radhë, duke e tejkaluar rekordin e vitit 1994. Në Mbretërinë e Bashkuar, i nxehti i qershorit jo vetëm që ka thyrë rekorde, por i ka tejkaluar bindshëm temperaturat paraprake. Qershori i këtij viti ka qenë 0.9 gradë Celsius më i nxehtë sesa në të kaluarën. Situatë e ngjashme raportohet edhe në Afrikën e Veriut në lindje të mesme dhe Azi. Prandaj nuk ka qenë befasi që qershori është shpallur viti më i nxehtë ndonjëherë në histori, dhe ai i nxehtë nuk është zbehur. Tri ditët më të nxehta ndonjëherë janë regjistruar javën e kaluar, sipas Shërbimit të Bashkimit Evropian për Klimë dhe Mot, Kopernikus. Temperatura mesatare në botë e ka prekur shifrën 16.89 gradë Celsius më 3 korrik dhe e ka tejkaluar shifrën 17 gradë për herë të parë më 4 korrik, me një mesatare globale prej 17.04 gradë Celsius. Më pas, më 5 korrik është regjistruar temperatura 17.05 gradë Celsius. Këto temperatura përputhen me modelet klimatike që vetëse janë parashikuar, ka thënë profesori Richard Betts, shkencëtar për klimën në Universitetin e Nxehtë. Ne nuk duhet të befasohemi nga temperaturat e larta në botë, ka thënë ai. Ky është një përkujtues për të cilin kemi dëgjuar që një kohë të gjatë dhe ne do të jemi dëshmitar të motit edhe më të nxehtë, derisa të ndalojmë së lëshuari më shumë gazra serë në atmosferë.